Para se të arrijë në ndonjë marrëveshje eventuale me Serbinë, kërkohet që të zbardhet fati të pagjeturve. Kështu ka deklaruar kryetari i delegacionit të Kosovës për personat e zhdukur, Andin Hoti. Sipas tij, Serbia po vazhdon që me qëllim të mos japë informacionet e duhura se ku janë ata. Gjithashtu Hoti ka kërkuar nga bashkësia ndërkombëtare që të bëjë presion mbi Serbinë për këtë çështje. Serbia ende po vazhdon të mos jap detaje rreth personave të zhdukur gjatë luftës së fundit në vend. Për këtë ka folur kryetari i delegacionit të Kosovës për persona të zhdukur, Andin Hoti, i cili kërkon që të zbardhet edhe rasti i babait të tij, Ukshin Hoti. Sipas Hotit, kjo çështje duhet të zgjidhet para se të finalizohet një marrëveshje midis Kosovës dhe Serbisë, ndërsa shton se sfidë ka mbetur mungesa informacioneve për persona të zhdukur. Nuk servojnë informacione të sakta për krimet që i kanë bërë. Po mundohen që përmes do dokumentave falsu ndonjëherë të manipulushme, na japin informacione që rezultojnë natyrisht me gjetje. Për munges të informacionit, a i mendon se Serbia me qëllim po e bën një lojë të tillë? Kjo munges e informacionit sakt vjen si pasoj, e kam rritë theksu disa herë, sepse ndonjëherë ai fokusi në institucionet e Kosovës, mendoj që është i tepërt. Vjen si pasoj e lojës apo e tendencës Serbisë që mas 22 vite me trajtu çështjen e personave të zhdukur me forcë në formë politikë. Ndonë se dhe në takimet që ka pasur me ndërkombëtarët, kryetari i delegacionit ka kërkuar që të merret më seriozisht zbardhja e fatit për personat e zhdukur dhe hapjen e dokumentacioneve të luftës që posedon Serbia. Ai bëri thirrje edhe bëjes që të bëj presion mbi Serbinë. Është faktori ndërkombëtar, Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, të tjera që janë miqet e Kosovës, që ato duhet kthejnë fokusin më shumë dhe duhet të rritin presionin më shumë, ndoshta me kushtzim ndaj Serbisë, në mënyrë që kjo çështje të ketë një epilog. Andin Hoti ka thënë se këtë vit do të ketë gërmime të reja në shtavall të Serbisë dhe se ka informacione edhe për varreza të tjera masive.